Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Të ndërruar vezër dhe motra besimtar, dëgjues të dëgjuese nga Radio Islame e Zyriut, spari selamu alaikum wa rahmatullah, paqja dhe mëshira Allahut të madhruar të qoftë mbi të gjithë ju. Është mirësi dhe rizk prej Allahut të madhruar që na dha dhe njëherë mundësin të jemi së bashku të trajtojmë disa nga temat familjare cilat në shqetsojnë dhe në prokurojnë të gjithë. Inshallah, në ligjratën e sotme, do të bisedojmë mbi një temë e cila është shumë e diskutueshme në të gjitha ambientet pa përjashtim, qoftë në rrafshin individual, familjar dhe shoqëror. Dhe kjo ka të bëjnë me edukimin e fëmijëve. Dhe tema do të jetë me titull të lexojmë që të edukojmë ata. Pra kemi të bëjmë me dy çështje, me çështjen e studimit, me çështjen e leximit dhe të diturisë, dhe kemi të bëjmë me edukimin e fëmijëve. Këto dy çështje të cilat janë të lidhura pazgjithshmërisht dhe nuk mund të kuptohen pa njëra tjetrën. Nuk ka edukim pa dituri, nuk ka edukim pa studim dhe pa lexim. Prandaj dhe për këto arsye, preokupimi dhe shqetësimi i një shumicë të madhe njerëzish, në veçanti i prindërve, është se si dhe pse ka arrit një gjendje kur fëmijët tanë dhe një farmase nuk arrin të na kuptojnë, të na mirë kuptojnë, pse jo edhe të na bindin. Mirë po, përsa i përket këti preokupimi ose dhe këti shqetësimi, do të vrejmë që se cili nga prindër dhe nga fëmijët ka përgjithsinë e vetë. Mirë po, para se të orientojmë ose të spjegojmë se cila është përgjithsia e prindit, së para du të vënë në dukje që me të vërtet që askush nuk mund të shmanget nga përgjithsia qoftë prindit, qoftë fëmija, qoftë mësusi, apo edhe shoqëria. Në të vërtet, po të vrejmë orientimet, nxitjet dhe motivimet kuranore dhe profetike në lidhje me edukimin e fëmijëve, do të vrejmë që prindin, do më thonë babajnë dhe nënën, apo edhe personet e tjerë që janë krye familjar, duke përfshirë edhe gjyshit dhe gjyshet, i ka vendos ato si amanet qartë, si përgjegjësit e parë për edukimin e fëmijës, duke fillu nga mosha e vogël. Jo pa qëllim, Profeti alayhi salatu wassalam, krye familjarin dhe prindrit veçanti, i ka vendos amanet qartë kur ka thënë me të vërtet që ju jeni kujdestar dhe amanet qartë dhe do të pyeteni para Zotit për ato të cilët Allah i madhruar ju a ka lanë nën kujdes dhe nën përgjithësi, ndërta edhe fëmijët. Mirë po, po të vrejmë problematiken e mosbindjes të fëmijëve tanë ndaj prindërve, pra të tyre ndaj nesh, do të vrejmë që se cili përpiqet të shmanget përgjithësisë, se cili e ndjen veten pak fajtor ose hiq fajtor. Po të bisedosh me prindrit, ata do të thojnë vërtet që fëmijëve ju kemi dalë borxhet, kemi kryer përgjithësinë, kemi kryer amanetin e tjera. Po të vresh fëmijët do të thotë vërtet që ne jemi të pafajshëm. Pra, me një fjalë, faji ngel, domethënë jetim. Përgjithësinë nuk e merr asnjëra palë, as edhe prindi, as edhe fëmija. Këtu, kjo bisedë nuk është për të qartësu se kush është fajtor, nuk është çështje e venosjes para përgjegjësisë të prindit apo edhe të fëmijës, por çështja është që ne të dimë se nga t'ja fillojmë, të dimë se ku ka zanafillën obligimi ynë si prindër. Me të vërtet që e rëndësishme nuk është të trajtosh historikun, rrethanat apo ato situatët në cilat kanë kalu prindrit. Ato vërtet kanë që janë shumë të randa, shumë të vështira, por dhe e tejet, do më thanë, ndikuese dhe efekt dhanëse negativisht në edukimin e tyre. Mirë po problemit që ndronë në situatet e sotme. Në shumë të biseda dhe dialogu është me vëzër tonë besimtar të cilë të fillojnë dhe kryojnë familje të reja. Ato të cilë shpresojnë dhe besojnë dhe mendojnë që orientimi moral, shpirtëror, etik, shoqëror, dhe kulturor është bazë për edukimin e fëmijës. Ndërsa personet të cilë
nuk mbartin këtë lloj ndjenje. Pra e konceptojnë fëmijën si një individ i cili nuk ka lidhje me prindin, nuk ka obligime dhe duhet të jetë i shmangur dhe i lirë në botën e tij, larg çdo kufizimi, larg çdo norme, me ato ka një bisedë tjetër inshallah. Mirë po, po të vrejmë shkaqet sepse fëmijët tanë nuk janë aq të bindur, aq të mirë kuptuar me ne si prindur, do të vrejmë që prindrit janë një nër shkaqet, dhe më thanë, kryesore, ose shkaktar kryesor, të këti rebelimi, të këti kundërshtimi nga anë e moshave të vogla apo të mëdha. Do të vrejmë që pa dituria e disa prindrëve, është një nër shkaqet që shpije deri në degradimin e fëmijës. Që shpije deri në, domethënë, deformimin e fëmijës. Për arsye sepse Allah i madhruar njerëzit kur i ka krijuar të pastër. I ka krijuar të lirtë nga mendimet, nga dyshimet të cilat e deformojnë individin. Prandaj edhe ka vendosur prindin amanetçar nga momenti i lindjes së fëmijës, që prindi të kujdeset dhe të vetmohohet për shkak të këtij, domethënë, të këtij edukimi. Mirë po do të vrejmë që prindrit nganjëherë nxitohen dhe gabojnë kur mendojnë që vetëm obligimet materiale janë ato që duhet kryhen së pari. Harrojnë që varfëria në shpirt, varfëria në mendje e vetë prindit apo edhe fëmijës është varfëria së pari që shpije deri në shkatërrim. Që shpije deri në degradim. Prandaj edhe një dietar me Islam Ibn Taymije thot më i mençur nga gjithë thot nuk është ai që dallon hajrin nga sherrit. Sepse hajrin nga sherrit të gjithë e dallojnë sot. I urti dhe i marri, të gjithë e dinë, sepse është haptazi. Por më i mençur nga gjithë thot është ai që prej dy dobive, prej dy vlerave di të përzgjedhë vlerën më të madhe. Dhe prej dy negativeve, prej dy dëmave kur nuk ka pozitive, prej dy dëmave zgjidh atë që është më pozitiv, më vogël. Pra dëmet më të vogla. Prandaj edhe prindrit duhet të jenë të vëmendshëm, sepse nuk mjafton të punosh. Nuk mjafton të punosh për fëmijën tënd. Nuk mjafton të sakrifikosh. Nuk mjafton të vetmosh. Por spari dhe para së gjithash është domosdoshme të dihet se cila është më primare. Edukimi, arsimimi apo puna. Prandaj edhe çështja e edukimit, nëse nuk ngelet prioritet i prindërve, domethënë, por edhe i kryefamiliarëve, edhe pjesëtarëve të moshave të mëdha që merren me edukimin, domethënë problemet, pasojat kanë qenë jashtëzakonisht të rënda. Kanë përqenë të jetë të skajshme të rënda. Tregohet në një rast që Hazreti Omerin, Zoti qoftë i kënaqur prej tij, vjen një prind dhe i thot një ditë: "O udhëheqësi i besimtarve, o drejtues, o halife, djali im nuk më bindet. Është i pabindur. A ka mundësi të bisedosh me atë që të, domthonë, të orientohet që ai të më bindet mua si prind?" Dhe Omeri me mençurinë e tij e thret djalin dhe i thot: "Prindi yt po ankohet për ty se çfarë ke, çfarë të ka gjetë që nuk bindesh?" Djali i mençur thot: "O udhëheqësi i besimtarve, unë po të spjegoj pse nuk i bindem prindit, por desha të di se çfarë obligime ka prindi im ndaj meje. Më spjego ato, pastaj unë të përgjigjem pse unë nuk i bindem atij." Dhe masi e thret prindin i thot: "Çfarë që nën problemi yt me fëmijën?" Atëherë në dialogo sipër Omeri dëgjon nga fëmia që i thot: "O udhëheqësi i besimtarve, babai im kur është martuar, kur është fejuar, është martuar, është martuar me një zjarr putiste, me një grua, pra me nënën time, e cila ka qenë i adhuruese zjarrit. Zjarr putiste, do të adhuruese zjarrit. Dhe jo vetëm aq, po kur kam lind unë, thot emrin tim ma kanë gjit një emër krejt papëlqyeshëm, emrin Jualan, që do të thotë buburreci i plerave, më falni për buburreci i plerëve. Pra as edhe emrin që më ka zgjedh kur kam lind nga nuk më ka zgjedh si duhet. Dhe jotim ka qenë udhëheqësi besimtar, thot ky djalosh, por edhe nga Kurani, nga morali, thot asgjë nuk më ka mësuar. Pra me një fjalë, bashkëshorten e tij, babai pra nënën tim e ka zgjedh jo besimtare. Allah. Emrin tim nuk më ka zgjedh si duhet.
dhe nga Kurani, pra nga morali, nga vlerët, asgjë nuk më ka mësuar. Dhe Omeri i kthehet prindit e thot, o filani, ti vjen te unë dhe ankohesh për djalin që nuk të bindet, ty, kur ti vërtet nuk e ke respektua të kur ka qenë i vogël. Nuk e ke respektu, do të thot nuk i ke dhënë hakun që i takon fëmijës. Nuk e ke eduku, kur ka qenë i vogël. Ai, për këto arsye, thot, kur ti tash je në këtë gjendje, nuk të respekton. Pra, që ne të na respektojnë fëmijët tanë, që ne të na nderojnë fëmijët tanë, duhet s'parit që të, do më thënë, të ti edukojmë ato që në moshë të vogël. Duhet që ne të ndjejmë përgjegjësinë tonë. Dhe në veçanti këtu në Zvicër, por edhe në perëndim përgjegjësi, fatkesish koha që prindrit kanë në dispozicion për të marrë me edukimin e fëmijëve është afër zeros. Masi që këtu, në sistemin kapitalist, kamator, qoftë ekonomik edhe politik, ato që e kanë ndërtu sistemin për jo muslimanve, e kanë planifiku shumë mirë që një person, në veçanti musliman, po dhe për tjerë, të mos kenë kohë të marrin frymë, jo për të eduku fëmijën, por asë për të kry edhe ato detyrimet ma minimalin dhe i familjes, përveç se të jeti lidhur me punë, përveç se të jeti lidhur me takime, pra ja kanë mbush kohën dhe një farë dorë halit, që prindi qyqarë, zdin nga me amajt. A me amajt në punë, a me shku në familje, a me marrë me finë. Dhe kjo është fatkesia dhe rreziku i të qëndrumit më në këtij sistemi. Mirë, po prap nuk është e pamundur. Prap nuk është e pamundur që ne me urtësinë tonë, me mençurinë tonë, domethënë të predispozojmë pak më tepër, të japim kohë fëmijëve tanë që të merremi me edukimin. Dhe rastet janë të shumta, shumta. Secili prind me fëmijën e tij, me veçantë me adoleshentët, ka raste e raste të mos përputhjes, të mos pajtimit qoftë në fjalë apo në veprime. Të regohet në një rast që, do më tha, një prej adoleshenteve të moshave 13-14 vjeçare, një dit së jamës, nanës saj i thot, dëshiroj që t'jem e veshur bukur, masi që miqt po na vinë, miqt të ujt po na vinë. Edhe e jama thot, këto qarti i ke vesh, nuk më pëlqejnë, është çështje gusto e ime, dhe ti si fmi nuk din gja, ti nuk din as gja, atë e di unë, sepse unë, dhe më thanë jam ajo që kam shije, unë jam ajo që di më shumë. Dhe fmiës, dhe më thanë befasisht, dhe më thanë, i vjen, dhe më thanë një situatë e tilë, që ajo thot, kjo nuk është ajo qëfar unë dëshirej. Kjo nuk është ajo qëfar më pëlqen. Pra me një fjalë prindrit, përpiqen që të vendosin veton, pra të vendosin atë vullnetin e tyre, të imponohen tek fëmijë. Mirë, po imponimi ndaj fëmijëve, duke mos ja argumentu veprimet fëmijës, është një fatalitet me veti. Është një fatalitet me veti që prindi bëhet shkaktar drejt për drejt, me ignorancën e tij, me paditurinë e tij, me egon e tij dhe me unin e tij, që fëmija do më thënë të konfliktuohet me atë. Pse të konfliktuohet? Qoftë edhe për një veshje, qoftë edhe për një dalje, për një shëtitje, qoftë edhe për një liri veprimit të fëmijës. Në një kohë që prindi, harron se çfarë ka qenë vetë në një moshë të vogël. Harron ato lojrat, harron ato angazhimet e veta. Realisht, qoftë se prindrit, nuk do të zbresin në nivelin e fëmijëve. Pra, nga moshat mëlla të logjikojnë me mentalitetin e fëmijëve të vegjël, apo adoleshentëve, kur nuk kanë për të arritë, për të marrë vesh me fëmijët e tyre në veçantë moshat e vogla. Dhe kjo ka të bëjë direkt me thelbin dhe me mënyrat e edukimit të fëmijëve. Prandaj, nuk mjafton të jesh prind. Prandaj, duhet që ne të hulumtojmë dhe të lexojmë. Prandaj, ne duhet të studiojmë. Prandaj, ne kemi nevoj të marrin përvoja nga të veçlit dhe nga të mdhenjë. Sepse prindrit pak lexojnë. Prindrit, po themi, mundet edhe të mos lexojnë fare. Duke mos llogarit
që ka një pjesë të prindërve që pa mundësia atyre e kohëve të kaluara apo dhe sotme që të jenë me arsim 8 vjeçar. Nuk ka më shumë se sa 8 vite shkollë. Dhe jo vetëm kaq, se gjithkush mund të ndodhë një rrezik që ti ke tash. Por hapat e ti janë në vend numëro. Pra ka ngel në atë nivel dhe nuk ka ba për parime. Edhe si mundet një prind, baba apo nën që të edukojnë djalin apo vajzën e ti, mesin apo nipin po themini, kush i ka? Si mundet që të edukojnë, kur ai vetë s'ka shka për të dhënë. Nuk ka gjë për të dhënë, sepse nuk din, nuk mundet. Pra ne detyra e parë, e jona si prindër, e jona si krye familjar, por edhe të afërm të, dhe më të familjarë, është që ne spari të përpiqemi të mësojmë, të përpiqemi të lexojmë, të përpiqemi të marrim përvoja. Tregohet në një rast, më tregon një prej atyre besimtareve në Shkodër, thot babai im, thot kur kam pas qenë e vogël, gjithmonë më thoshte, ndigjo më bija ime, a din sa të kam shoqe, të kam shoqe. Unë mendoja thot atëherë, babai kështë e vdekë. Dhe të mendoja atëherë si ka mundësi, babaj im 50 vjeç, e unë e vogël një plan, të jemi shok bashkë. Nuk mund të konceptohet, nuk mund të dajo. 50 vjeçi me 10 vjeçi. Kjo të regon, që prindi është i zgjuar, është i menqër, sepse zbret në nivelin e fëmijës, në atë gjuh që fëmija kupton, në atë gjuh, në atë logik, në atë temperament që ajo mërvesht, ose ajo mërvesht. A ne kemi dëshirë që fëmi tanë nga lartë, do më thanë pritojmë që të zbresim në nivelin e fëmive. Hazreti Omer radiallahu anhu, të regohet që vazhdimisht kur kanë qenë bashkë me fëmijët e ti, e kanë gjithë duke lujtë, sepse nuk ka përtu, nuk ka neglizhu që të jetë pjesë e lojrave të fëmive, e lojrave të fëmive, sepse ata janë fëmijë. Dhe i vogli nuk mund të piqet, nuk mund të bëhet i madh, as me urdhra, as me imponim, as me diktaturë. Vreni profetin alayhis salam, ka pas raste që ka qenë në namaze vullnetare në afile, kur nipat e ti, imam Hasani dhe imam Huseini, zotë që aftë i plaqë prej tyre, i vinin ati dhe ishte duke u falë në namaz, i hipnin në qafë, dhe ai ishte duke basejshde. Në seçde, ashtu, ai nuk ngrihej për të bërë seçde në dytë. Deri sa ato e kryinin atë vullnetin dëshirën lojën në vetë, sepse në qafë i hypnin gjyshet të ti, profetit a.s. për qef, për lezet, për lojën. Ai zotni nuk ka pranu që t'ju aprishi lojën, qoftë dhe duke qenë namaz. Pse? Sepse fëmijët marrin nga prindrit e tyre ma shumë veprat që shohin, se sa fjallët nga cilat dëgjohen. Pra ndaj ne kemi nevoj që kur të themi një fjallë, të bajmë një veprim për kundrejt fëmijëve tanë, apo dhe nipave tanë, ku shika, duhet të studiojmë mirë, sepse fëmija nuk është që nuk din, fëmija nuk është që nuk mundet. Pra ndaj, të veçlit leti konsiderojmë të mlej, dhe vetën ta konsiderojmë të vogël. Ai prini cili, rime egun e ti, rime unin e ti, rime atë paditurin e ti, duke ju imponu, vetë vetës në radhë parë, fëmijëve dhe familjes, ai leta dinë se është i dështu. Imponimi, urdhërimi, është mjeti i fundit në edukim. Jo gjithmonë, jo gjithmonë. Por është mjeti i fundit. Pra arsye sepse aty ku nuk ka interpretim, ku nuk ka argumentim, ku nuk ka logjik, aty dhe më thanë ka humë shtë gjatë. Tregohet në një rast që një prej moshave të reja, masi që emrat nuk është mirë që të përmenden, fetarisht, tregohet që një vajzë 16 vjeçare, ankohet të ke jama sepse notat që ka marrë është negative. Për mu thot është notë negative, nota 9 është notë shumë e keqe. Masi që pretendoj për 10. Nota 10 është nota maksimale. Dhe jama i thot, hëse radhën tjetër do të ketë, si më thanë, 10, mos u mërzit.
inshallah është kader i Zotit, atë është e ke rrezik. Prindi, në qofë se bisedon për diçka, ka nevoj të arsuetoj, të argumentoj, të rrij me fëmijën. Dhe jo, një minut kalojmë kam, të japi një bised të shkurtër, dhe në atë me ndonë se e ka kry detyrimin. Prandaj, është arsyeshme dhe detyrueshme, që ne si prindër të mos neglizhojmë të lexuarit, sepse në qofë se nuk lexojmë, në qofë se nuk studiojmë, nuk kemi çfarë për dhënë tek fëmijët tanë. Dhe shembulli i prindit në edukimin ndaj fëmijës, po themi ne është si shembulli i një tregtari të vogël, i cili në qofë se nuk merr nga libra, në qofë se nuk përfiton nga ato, në qofë se nuk hulumton nga ato, ose nga përvojët e tjerve, nuk ka qëfar të japi, fëmi, qëfar të japi? Ashtë imbaruar për veti, duke ditë që fëmijët tanë marrin informacione 10 herë ma shumë se sa ne, në përmjet internetit, në përmjet televizionit, medjave e tjera më rarë. Dhe kjo, nuk nënkupton që ne jemi të pa ditur. Ja, për kundrazi, jemi të ditur, ama angazhimet familjare, ato dhe më thënë personale, po dhe qëqërore, nështë të na kanë zanë kohën dhe nuk na japin mundësi që të merrimi me edukimin e tyre. Prandaj, varfria në trup është shumë ma lehtë se sa varfria në mendje. Dhe ne, s'par jam i bindur dhe thënë me sigurit plot në ruar vëdhezëm dhe besimtar, që ne s'parit nuk vuajmë nga problemet ekonomike. Ajo është problem, sepse shihet. Por ne vuajmë nga varfria e inteligjencës. Nga varfria në dituri. Nuk është turp të thuash nuk di. Nuk është turp të thuash nuk di. Nuk është turp të ulesh në bankat e shkollës. Dhe ti duke qenë 50 vjeçar. Nuk është turp. Dituria është ajo që besimtari dhe besimtarja duhet ta kërkoj. Profeti alayhis salam thot, urtësia dhe vlera është më e kërkuara për besimtarën dhe ai duhet ta kërkoj ku ta gjej atë. Tek besimtar, tek musliman, tek jo musliman, tek ateistët e të gjithë. Pra e rëndësishme është që njeriu të marrin vlera dhe këto vlera t'ia përcjellin veçantë fëmijës në edukimin e tij. Prandaj, këtë bisedë unë e mbylli me një thanje të një njeriu të urtë, i cili ndër tjera përmend duke thënë: njerëzit thotë juve ju dëgjojnë me atë çfarë shohin tek ju. Çfarë të veprosh ti, ajo ka për t'i ngjerë në kokë fëmijës. Veprove pozitivisht, ka për të marrë mesazh pozitiv. Veprove negativisht, ka për të qenë veprim negativ. Profeti alayhisalatu wassalam tregohet në hadith prej tij që Enes ibn Malik thot: 10 vite i kam shërbyer profetit alayhisalam. Dhe për 10 vite rresht, si njeriu më i afërt i tij, punojësi i tij, kur nuk më ka thënë ndonjëherë: profeti alayhisalam, o Enes, pse nuk e bëre këtë gjë që duhet bëj? Pra, është dashë të bëj diçka, po e kalon pa banes. Dhe kur nuk ka ndodhë të qaj zoti, profeti alayhisalam t'i ketë thamë që pse nuk e bërë atë që duhet bërë. E kur ka blanë, dhe më thanë, kur ka mbanë një gjatë që nuk duaj, kur nuk më ka thanë e zotë një. Po si e bërë këte, pse e bërë këte? Ky është modeli që ne kemi nevoj të marim në edukimin e fëmijëve tanë. A jemi ne prej atyre? Që kur fëmi tanë lanë një detyr pa ba, a jemi ne prej atyre që ja bajnë me shenj, që shiko, a ke kry, apo jemi ne prej atyre që i imponohemi dhe nuk lanë gja pa kritiku, se pse nuk e ke ba? Pse nuk kryve detyre? A jemi ne prej atyre që kur ato gabojnë, të heshtim dhe t'ja bajnë me shenj, që shiko kjo nuk është ajo që duhet ba? A jemi ne prej atyre që në qofë se fëmi ta nëzitohen, ti themi, një gjo, birim ose vajzë, edhe unë kur kam pas qenë i vogël,
Jo vetëm këtë gabim që e kam ba, këtë gabim që pa ban ti unë kam ba që e kam ba, po kam ba dhe gabime shumë më të mëdha. Pra që do thot që ti nuk je vetmja ose i vetmi si fëmi që e ke ba këtë gabim. Pra kam qajnë unë para teje. Pra jo të drejtosh gishtin nga tjerë si fajtor, sepse përgjegjësin, fajin, pa kush e mbartë për sipër, vetëm euliat, vetëm njerëzit e përkryer, njerëzit e devotshëm, e drejtojnë gishtin nga vetja dhe fillojnë nga vetja. Nërsa shumica, thot jo, do më në përgjegjësia është të tërkurë. Pra ndaj, ne si prindër, në qovë se dyshërojnë, dhe mundemi të bajnë këte, që të nëndigjojnë, të nabindin fëmijët tonë, duhet që të plotësojnë boshllëqjet dhe neglizhencat tona. Duhet të kryejnë përgjegjësit tona. Në mënyrë që të mos na ndodhi që shijet e illta të kësaj neglizhence të sotme të ndjejmë mas 10 viteve. Dhe në fund të mbyllim me një rast i cili po më thotë një mik i imi, duke shku një ditë në burg, më thotë një mik, një dashamirës, besimtar, thotë po shkoj thot tek djalit që e kam në burg. I them po çnë djalit që kanë çka ka bërë që çari. Thot gabimisht janë zanë me dikën dhe ka vrarë. Djali ka vrarë dikën. Tash i ka hyrë në burg thot po me të drejtën nga shpirti thot nga jeta ime. Kjo lloj sprove që i ka ndodhur djalit thot 10 vite jetë mi ka shkurtuar. Pra imagjinoni prindi i shkret var vitet rrugave të ndjeki fëmin. Do më thënë duke kry detyrimet financiare ato tjerat në rralë. Pse? Sepse para se të arrije deri në këtë grad, a i ka qeni pave me nëshëm që ta orientojnë në fëmin. Nga besimi islam. Ta orientojnë nga edukimi moral. Nga friga dhe devocion nga i Zotit. Dhe si rjeloj endet rrugave në moshën e pleçnis. Endet rrugave duke mos pas shpresë. Endet rrugave, duke i ra murit me kokë për s'ka që të bajnë. Që të mos mërim derin këtë dorë halit. Mos mërim derin këto fatalitete. Le të fillojmë të korizgjojmë vetë vetët tonë në mardhënje tonë me fëmijët tonë. Sepse në qovë se do të drejtojmë gishtin vetëm ka ata si fajtor, do të adim që kemi ba gabimin matë malë të pari. Suksesi ka me fillu kur ne të fillojmë të ledzojmë dhe të studiojmë. Kur ne të dim se si të komunikojmë me fëmijët tonë, na njerëz të mëlaj të zbresim në nivelin e tyre të moshave të vogla. Mënyrë që ato të na kuptojnë, të na nërkuptojnë. Pastaj të arrijmë të marrim një produkt sa më të dobishëm dhe të vlefshëm. Lusim Allahun e madhruar që neve si prindër na i kthjelloj mendjet për të kryer detyrimet tona të edukimit. Të mos angazhohemi vetëm me punë në kurrizë të edukimit, pasi që edukimi mendor, shpirtëror dhe intelektual është themeli i çdo gjaje dhe puna dhe angazhimi është në funksion tonë. Lutim Zotin që fëmijët tanë të bëjnë të devotshëm dhe të moralshëm, të bindshëm dhe të përkryer. Ashtu siç don ai, lutim Allahun e madhruar që ne ta orientojmë nga dobija, hajër dhe vlera. Të mos na marrin me dobësinë dhe mangësitë tona, se po të gjykoheshin të gjithë ne pa përjashtim. Na çfarë meritojmë, nuk do të ngelej pa u dënuar mbi façën e dhëut, qoftë edhe një person. Siç thot Allahu i madhruar, sikur njerëzit të gjykoheshin na çfarë meritojnë, do të dënoheshin pa përjashtim gjithë. Lutim Zotin të sotmen tonë ta bëjë më të mirë se të ardhmen kalorën tonë, dhe të ardhmen tonë ta bëjë më të mirë se sotmen tonë. Faleminderit, selam alejkum.